ora 8. Po dëgjoni lajmet e mëngjesit në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Qeveria e Kosovës dhe Republikës së Shqipërisë nënshkruan 13 marrëveshje dhe memorandume bashkëpunimi. Shëbaja dhe partnerët qëndrojnë për krah popullit Kosovës, por presin nga Kosova t'i përmbush idealet e deklaratës e pavarësisë së saj, thot ambasadori Jeffrey Hovenier. Në kohën e ardhjes së bashkëdhetarëve, Komuna e Prishtinës zgjat orarin e punës në sportelet e gjendjes civile, shërbime ofrohen edhe të shtunave. Moti sot kryesisht me diell, temperatura 27 gradë Celsius. Përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin e mëngjesit. Unë jam Ajlinda Dodo, operator në transmetim Behram Rukiqi, ndërsa redaktori edicionit Fadil Gashi. Të njëjtën, presidenti Avios Osmani ka pritur në takim kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, i cili ndodhet në një tur vizitash në vendet e rajonit në funksion të përgatitjeve të samitit për procesin e Berlinit që mbahet në Tiranë në muajin tetor. Edi Rama është pritur në takim edhe nga kryeparlamentari Grau Konjuca, por jo edhe nga kryeministri Albin Kurti, i cili përkundër kërkesave të përsëritura për takim nga kryeministri Rama, ka refuzuar të takohet me homologun e tij, Merime Tajrukaj. Pas takimit me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, presidentja Osmani ka thënë se me Ramën kanë diskutuar për proceset e ardhshme në agjendën ndërkombëtare. Me kryeministrin Edi Rama diskutuam proceset e ardhshme në agjendën ndërkombëtare me fokus në samitin e NATO-s dhe samitin e procesit e Berlinit, ka shkruar Osmani. Në raport me situatën e sigurisë në veri, presidentja Osmani theksoi se Kosova ka demonstruar vullnet për deeskalim duke ofruar organizimin e zgjedhjeve të reja në veri të vendit në përputhje me kornizën ligjore të Kosovës. Për më tepër, theksoj se është domosdoshme që ata që kanë sulmuar NATO-n, gazetarët, policinë e Kosovës dhe qytetarët në veri të jenë përgjegjës para ligjit. Sa i përket samitit të procesit e Berlinit, u bisedua për domosdoshmërinë e hyrjes në fuqi të gjitha marrëveshjeve të arritura deri më tani në këtë proces, e sidomos asaj që ka të bëjë me lirinë e lëvizjes, si dhe për mundësinë e rritjes së projekteve dhe fondeve përfituese për vendet e Ballkanit perëndimor në kuadër të procesit të Berlinit. Sa i përket samitit të NATO-s, presidentja falenderoi Shqipërinë për përkrahjen e vazhdueshme sa i përket antarësimit të Kosovës në këtë aleancë. Kryeministri shqiptar Edi Rama u prit edhe nga kryeparlamentari Glau Konjufca. Pas takimit, Konjufca ndër të tjera ka thënë se draft statuti i Ramës për asociacionin përmban elemente që çojnë autonomi për serbet. Ai ka ndar elementet e asociacionit. Ai pretendon që është në përputhje me kushtetutën e Kosovës, elementet caktuara të propozimit zotit Roma përmbajnë autonomi territoriale për sërbët e Kosovës dhe kjo është në kundërshtim me interesin e kombit shqiptar. Ndërsa në insistimin e gazetareve për ta pyetur Ramën se pse nuk është takuar me homologun e tij kosovar, ai tha shkurt se s'kam homolog unë, nuk jap dot koment. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama pas Prishtinës qëndron sot në Beograd, ku do të pritet në takim nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, njoftojnë mediat e Serbisë. Pas takimit në vilën Mir, që është caktuar të mbahet në orën 19:30, Vučić dhe Rama është paraqartë u drejtohen në mediave. E qeveria Republikës së Kosovës dhe e Shqipërisë kanë nënshkruar 13 marrëveshje dhe memorandume bashkëpunimi. Lajmi është bërë i ditur nga zyra për komunikim e kryeministrit Albin Kurti. Këto marrëveshje të nënshkruara së bashku me ato të nënshkruara në dy mbledhje të mbajtura në dy vitet e fundit mes qeverive, i sjellin vendet e qytetarëve tanë më pranë njëri tjetrit dhe ritheksojnë fuqizimin e bashkëpunimit mes dy vendeve, thuhet në njoftim. Fadil Gashi. Pas nënshkrimeve nga ministrat e qeverisë së Republikës së Shqipërisë, ka pasuar nënshkrimin nga ana e ministrave të qeverisë së Republikës së Kosovës për hyrjen në fuqi të marrëveshjeve nga të cilat do të përfitojnë qytetarët e të dyja shteteve, thuhet në njoftimin e zyrës për komunikim me publikun të kryeministrit Albin Kurti. Këto marrëveshje, së bashku me ato të nënshkruara në dy mbledhjet e mbajtura në dy vitet e fundit mes qeverive, i sjellin vendet e qytetarët tanë më pranë njëri tjetrit dhe ritheksojnë fuqizimin e bashkëpunimit të Republikës së Kosovës me Republikën e Shqipërisë, theksohet në njoftim, teksa nënvizohet se qeveria e Kosovës mirëpret mbledhjet e ardhshme të përbashkëta, të cilat duhet të mbahen mes vendeve tona për diskutime të frytshme edhe një hov të punës së mirë
dhe bashkëpunimit. Gjatë dy viteve të fundit janë bajtur 2 mbledhje të përbashkëta të qeverisë, në të cilat janë nënshkruar 41 marrëveshje qeveritare ndër ministrore e ndër institucionale, me qëllim krimin e një hapësire të lirë për ndërveprimin e njerëzve, ideve, kapitalit dhe fushave të tjera të përbashkëta, si dhe për të siguruar një perspektivë më të mirë për shtetasit e të dyja vendeve. Është nënshkruar marrëveshja për njohjen reciproke të profesionit të avokatit dhe të ndërmjetësit për të zhvilluar bashkëpunim në fushën e bujqësisë, promovimin e tregtisë dhe lehtësimin e procedurave kontrolluese. Është lidhur marrëveshja për lehtësimin e procedurave të kontrollit të produkteve të origjinës jo shtazore. Një tjetër marrëveshje është ajo për shkëmbimin e informacionit, përvojave dhe teknologjisë, pastaj marrëveshja e bashkëpunimit në fushën e inspektimeve. Gjithashtu ministrat e brendshëm të dyja vendeve kanë nënshkruar edhe deklaratën e përbashkët për intensifikimin e bashkëpunimit në fushën e sigurisë, kryesisht duke u fokusuar në lehtësimin e qarkullimit ndër kufitar dhe avancimin e shkëmbimit të informacioneve përmes sistemeve të menaxhimit të kufirit, avancimin e qendrës së përbashkët për menaxhimin e integruar të kufirit, si dhe avancimin e bashkëpunimit në parandalimin dhe luftimin e krimit, theksohet në njoftimin e qeverisë së Kosovës. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka shënuar mbrëm 247 vjetorin e ditës së pavarësisë së SHBA-ve, ndërsa në fjalimin e tij para të pranishmeve, ambasadori Jeffrey Hovenier ka përsëritur një paragraf të deklaratës së pavarësisë së Kosovës, ku thuhet se Kosova është shtet demokratik, laik e multietnik. Në këtë solemnitet morën pjesë presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, kryeparlamentari Glau Konjufca, kryeministri Albin Kurti e personalitete politike të vendit. Merrim me Tajrukaj. Niko Qiri, ambasadori SHBA-s në Kosovë Jeffrey Hovenier, përveç historisë e shtetësisë amerikane, ka përsëritur një paragraf të deklaratës së pavarësisë së Kosovës, ku thuhet se Kosova është shtet demokratik, laik e multietnik. Ai me këtë rast ka thënë se shteti i tij do të mbrojë dhe promovojë të drejtat e të gjitha komuniteteve në Kosovë. Ambasadori tha se ndonjëherë Kosova nuk i ka përmbushur premtimet e këtyre idealeve. Megjithatë, tha se Shtetet e Bashkuara dhe partneret qëndrojnë përkra popullit të Kosovës. Kosova, një republik demokratike, laike dhe multietnike, e udhëhequr nga parimet e jo diskriminimit dhe mbrojtjes së barabartë sipas ligjit. Ne do të mbrojmë dhe promovojmë të drejtat e të gjitha komuniteteve në Kosovë dhe krijojmë kushtet e nevojshme për pjesëmarrjen e tyre efektive në proceset politike dhe vendimarrëse. Ky tekst elokuent është pjesë e premtimit të Kosovës dhe bazë e pavarësisë së saj. Shtetet e Bashkuara janë krenare për mbështetjen që i kanë dhënë popullit të Kosovës në konceptimin dhe më pas realizimin e vizionit të pavarësisë së saj. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka shpreh falënderimet me të sinqerta për mbështetjen që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dhënë për shtetëndërtimin e Kosovës. Vlerësojmë lart kontributin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që kanë dhënë për lirinë tonë, gjithashtu vlerësojmë lart edhe partneritetin e vazhdueshëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ndihmën e tyre që na japin në integrimet euroatlantike. Në këtë pritje kanë marrë pjesë edhe kryeparlamentari Glau Konjufca, kryeministri Albin Kurti e personalitetet e tjera politike të vendit. Të gjitha materialet dhe intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK Radio. Sot do të mbajnë në mbledhje dy komisione parlamentare. Komisioni për shëndetësi dhe mirëqenie sociale do të bëjë shqyrtimin e draft raportit për mbikëqyrjen e zbatimit të ligjit për kontrollin e duhanit dhe shqyrtimin e projekt ligjit për çmimin e produkteve medicinale, ndërsa komisioni për arsim mban dëgjim publik lidhur me projekt ligjin për të drejtat e autorit dhe të drejtat e përafërta. E në kohën kur në Kosovë vijnë bashkëdhëtarët, Komuna Prishtinës ka njoftuar se deri me datën 1 shtator, sportelet e gjendjes civile do të punojnë me orar më të zgjatur, po ashtu edhe ditëve të shtuna. Nga hëna deri të premten do të punohet në orarin nga 8 deri në 17, ndërka shtunave do të punohet më orari 9-12. Orari do të vlejë për sportelet e gjendjes civile që gjenden në objektin e komunës së vjetër, thuhet në njoftim. Mbi 300 student vendor dhe ndërkombëtar po vazhdojnë ligjërata dhe aktivitetet e tyre në 14 kurse në edicionin e 22 të Universitetit të Verorë ndërkombëtar të Prishtinës. Këtë vit, sipas drejtuesve të universitetit, ka një interesim më të madh të profesorëve për të qenë pjesë e këtij universiteti. Ardiana Ajzeri.
Edicioni 22 i Universitetit Veror Ndërkombëtar të Prishtinës është duke mbajtur aktivitetet që nga data 3 korrek e që do të zgjasin deri me datë 14 korrek. Në këtë universitet po marrin pjesë mbi 300 student ku 100 prej tyre janë student ndërkombëtar. Prorektoria për ndërkombëtarizëm dhe shkëmbim akademik Arta Basha Jakupi i tha Radio Kosovës se këtë vit ka një interesim të madh nga profesorë dhe student. 14 kurset për të cilat këta marrin kredi dhe certifikat, ato ligjërohen nga profesorë ndërkombëtar së bashku me profesorët e Universitetit Prishtinës. Se si vjet ka pas një interesim të jashtëzakonshëm nga ana e profesorëve. E njëra ndër prismarëse që po ndjej kurset e Universitetit Veror Ndërkombëtar të Prishtinës është Stella Dafjut, e cila studion në Ajova në Universitetin Drej. Ajo i tha Radio Kosovës është hera parë që merr pjesë në aktivitetet e tilla dhe se ky universitet po ofron shumë llojshmëri aktivitetesh. Kjo ngjarje është planifikuar shumë mirë. Ka një shumë llojshmëri aktivitetesh arsimore dhe kulturore dhe vërtet po i shijoj mundësitë për të takuar njerëz të rinj. Pashtu pjesë e këtij universiteti është Jasper Kopera Schmidt dhe Christian Johnson, të dy u shprehen të kënaqur me atë që po ju ofrohet gjatë këtij edicioni. Është një mundësi shumë interesante për mua. Është mrekullueshme sepse ka student shumë të mirë në klasën tonë. Më pëlqen menaxhimi i inovacionit dhe gjithçka për Kosovën në përgjithësi. Më pëlqen përvoja për të takuar njerëz të rinj nga kultura dhe vende të ndryshme. Programi është i mahnitshëm. Që nga viti 2001 Universiteti Veror Ndërkombëtar i Prishtinës ka arritur të bashkojë i të rinjit nga vendet të ndryshme të botës, pa dallim gjuhë kulture, duke u bërë kështu edhe piknisje miqësive të reja dhe të bashkëpunimeve profesionale. Lajme nga bota. Ministria e Jashtme e Rusisë njoftoi se ka dëbuar të njëjtën nën diplomat finlandez dhe mbylljen e konsullatës së Finlandës në Shën Petersburg si hakmarrje ndaj Finlandës që dëboi nën diplomat rus muajin e kaluar. Ministria e Jashtme e Rusisë tha se i përcolli ambasadorit të Finlandës në Rusi Antti Halentera notën e saj të protestës së fortë në lidhje me politikën e konfrontuese antiruse të ndjekur nga autoritetet finlandeze. Parametrat e antarësimit të Finlandës në NATO krijojnë një kërcënim për sigurinë e Rusisë dhe inkurajimi i regjimit të Kievit për të shkuar në luftë dhe armatosja e tij me armë perëndimore. Tregon qartë veprime armiqësore të Finlandës kundër Rusisë, theksohet deklaratën e Ministrisë së Jashtme të Rusisë. Parashikimi i motit. Sot pritet të mbajë mot kryesisht me diell, pazite mund të ketë edhe vranësira që mund të sillen edhe rreshje shiu. Temperatura më e lartë pritet të sillet nga 14 deri në 27 gradë Celsius. Ishin të gjitha materialet të përgatitura për këtë edicion lajmësh. Faleminderit për vëmendjen.